Restina dhe Zhaneta Muçmata, motrat nga shtiqni i Kuksit, jetojnë prej më shumë se 15 vitesh në Itali. Ato rikthehen çdo verë në vend lindje. Këtë radhë nuk kanë ardhur me prindrit, por me shoqërinë e tyre nga Italia dhe kanë një mision, t'i njohin ata me vend lindje, me Kuksin, historinë dhe trashëgiminë kulturore. Kemi vendosë të vim në Shqipëri, sepse gjithmonë në shokte tonë në pysin si është Shqipëria, është e bukur, dhe pra vendosëm të vim gjithë bashkë të jo të rgëm edhe këtyne vendet shqiptare. Vizita e parë ishte e Muzeu Etnografik i qytetit, bashkë moshataret e tyre janë befasuar, kostumet populore të Trevës ju janë dukur mrekulli. Ato kanë dëgjuar për historinë e këti vendit të vogël që në nisja. Kemi ardhur në Shqipëri sepse kemi shok shqiptar dhe duam të shikojmë vendlindjen e tyre edhe të shikojmë historinë e vendlindjes e tyre. Natën e së premtes, motrat bashkë me miqt nga Italia do të jenë pjesë e festimeve të gjallicës. Kjo është festa pagane e shtiqnit që kremtohet çdo gusht. Aty do të takojnë të tjerë emigrant që kthehen posaçërisht. Per noi è la prima volta che veniamo in Albania, però abbiamo visto dei bellissimi posti già. Kemi vendosur të vim në Kukës, sepse është vendlindja jonë normalisht, edhe pse duhet të tregojmë shokëve dhe shoqet që Shqipëria nuk është vetëm plazh ose kështu, por ka edhe vende të bukura, histori të fortë, popull të fortë dhe gjëra që na vlerësojnë si popull dhe histori është shumë e madhe që nganjëherë nuk nifet atë shumë sa mund të jetë dhe sa vlerësohet. Në fakt, edhe pse vëmendja kryesore e sezonit është bregdeti, Kuksi nuk ngel pas me vizitorë të shpesht. Të tillë janë kuksianët që kanë emigruar, si Restina dhe Zhaneta, që sa herë që kthehen në vend lindje, sjellin miqë e promovojnë zonën, e jo vetëm, por dhe Shqipërinë. We'll be right back.